Politikanë të shumë nga Kosova shkuan në Washington DC dhe po kthehen. Ishte era e dytë brenda javësh, por ai ishin në kryeqytetin amerikan alternativa për një mision special për turfyr, për pelegrinazh apo turizëm. Ata me të kthyer në Prishtinë ja kanë përborxh taksa paguësve që t'i japin llogari. A deponuan ndonjë dokument, dëshmi se Zaednica kërcënon kushtetutën, po një dëshmi për gjenocidin, për dhunimet e grave? A organizuan ndonjë dëshmi në Kongres për Kosovën? A i propozuan Kongresit dhe miqve të sponsorizohet një amendament për dialogun apo ndonjë rezolutë për Kosovën, apo si shkuan erdhën. Është e pabesueshme kur Sonja Biserko, kryetare e Komitetit të Helsinkit për të drejtat e njeriut në Serbi, tërheq vërejtjen për një Zaednic të stilit Republika Srpska dhe është kundër konceptit të botës serbe, por ja që kjo disa politikanëve shqiptar su bën as pak përshtypje, derisa alternativa është e gatshme ta nënshkruaj Zaednicën e emër të miqësisë me aleatët. Imagjinoni, më shumë shqetësohet senatori Mendes kur pyet Escobari në seancën dëgjimore të nën komitetit për marrëdhënie me jashtë për Ballkanin Perëndimor, duke shprehur brengosjen se ky asociacioni komunave serbe mund të shpije drejt një republike serbe brenda Kosovës. Po, senatori brengoset më shumë se opozita kosovare. Ai gjithmonë ka pasur rezerva për këtë asociacion, madje një herë ka quajtur një mision për katastrofë, pasi nuk është në frymën e kushtetutës së Kosovës. Shqetësohet më shumë se opozita edhe parlamentarja britanike Alicia Kearns, kryetare e Komitetit të Punëve të Jashtme për asociacionin. Ajo tha se kohët e fundit është shumë e lehtësuar kur dëgjoi se qeveria e shtetit të saj konfirmoi se nuk do të mbështesë krijimin e një enklave serbe në Kosovë. E rëndësishme është që ne të mos e thellojmë më tej etnonacionalizmin në Ballkan. Eksperti për marrëdhënie ndërkombëtare Janush Bugajski në The Geopost shkruan: Washingtoni dhe Brukseli po ndezin një tjetër fitil ballkanik, duke ushtruar presion mbi Prishtinën për të krijuar një asociacion të komunave me shumicë serbe. Edhe pse i tharët e Zaednicës pretendojnë se ajo nuk do të cënojë kushtetutën e Kosovës dhe as nuk do të kërcënojë pavarësinë e saj dhe institucionet demokratike, në praktik ajo mund të ketë pasoja serioze negative si në vend ashtu edhe në rajon. Dhe lista e shqetësimeve është e gjatë, nga intelektual dhe miq ndërkombëtar, por jo edhe nga opozita dhe shteti am. Çuditërisht, Hoti pa fije turpi në Washington DC i tha zërit të Amerikës, ashtu sikur të lëbonte për Zaednicën, që nënshkroi bosi i tij Isa, duke i thënë gazetarës se 6 pikat e kurtit ishin jo relevante për asociacionin. Nuk ka modele të tjera, modeli është shkruar dhe nënshkruar dhe duhet zbatuar, theksoi Hoti. Megjithatë, kryetari i LDK-s Lumir Abdixhiku ishte i tjetër mendimi. Kurti bëri ndryshim radikal për herë të parë. Tani asociacioni mund bëhet, tha ai. A do të distancohet LDK-ja nga deklaratat e Hotit dhe Hysenit për një Zaednic të Isës? Mbetet të shihet. Derisa opozitën e ka zënë diarreja nga karrotat e tepruara, spekulohet se Shkopinë sollën 6 pikshin e Kurtit. Unë jam i mendimit se Kurti është negociatori fort dhe slëshon pe lehtë, dhe plani i tij 6 pikësh për Zaednicën është një lëvizje e mençur, duke e gjuajtur topin në anën e kundërshtarit dhe duke ja humbur opozitës shpresën për një grabitje të shpejtë të pushtetit ashtu siç planifikojnë. Një lajm tjetër i mirë që duhet përshëndetur është paralajmërimi i demonstratave studentore në shenjë pakënaqësie për Zaednicën. Të shpresojmë se këto nuk janë të manipuluara, por të arsyeshme dhe mirë të organizuara dhe shumë të nevojshme, që e çojnë kauzën përpara me përkrajen e qytetarëve. Presionit duhet përgjigjur me rezistencë paqësore e të civilizuar qytetare, jo më pritje e heshtje. Pse serbët protestojnë në Beograd, në veri e gjetkë, vetëm se për të krijuar huti e presion të ndërkombëtarët, por ne, që e drejta është në anën tonë, pse heshtim? Shembullin e studentëve duhet ta ndjekin edhe Lugina, që me anë të protestave të kërkoi asociacion ngjashëm me komunat serbe në veri. Shqiptarët në Maqedoninë e Veriut, posaçërisht opozita dhe OEQ-t, duhet po ashtu me anë të demonstratave të kërkojnë asociacion për komunat shqiptare, zbesoi Sali Ahmeti e prish rehatin. Protestat duhet pasojnë në BE dhe SHBA nga diaspora jonë e madhe. Paralelisht, kemi shpresë se pranveras do të gjejë shqiptarët në gjumë, por do të këndellen për interesat e tyre qytetare e kombëtare pas një vetkënaqësie absurde dhe pas shumë tradhtish dhe letargjisë kolektive. Të gjithë veprimet tona duhet jenë të mençura, të koordinuara, të mësohemi që të pajtohemi, që të mos pajtohemi edhe me aleatët për interesa kombëtare, sepse edhe në të kaluarën kemi pasur mos pajtime, por Amerika s'na braktisi. Një ditë mund edhe të vi momenti kur ambasadori Hill do të dëshpërohet nga pabesia e regjimit të Beogradit. Ne kemi argumente dhe arsye të forta për kundërshtim të asociacionit monoetnik, këmbgulësia jon do të shpërblet. Politikanët që kanë qëndrim në nështrues ndaj ndërkombëtarëve për interesa të ulta si duhen Kosovës. Shënim, kujdes nga një grup që e shan Amerikën dhe e quan fajtore për dështimet tona. Ata si ja duan të mirën Kosovës, ata kanë mision antishqiptar. Zoti e bekoft Amerikën dhe të gjithë ata shqiptarë që punojnë për atë dhe. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.